e nëse ata kërkojnë ndihmë për ju për çështjen e fes, atëherë jeni të obliguar të ndihmoni, përveç nëse është puna kundër një populli që me të keni marrëveshje. Nuk mund të ndihmoni në luftë kundër atij populli. Allahu bigjyr atë të që veproni. Ata që e mohuan të vërtetën janë miqtë të njëri tjetrit, e nëse nuk e bëni atë, të ndihmoni e të kujdeseni njëri tjetrin bëhet trazir dhe remuj e madhe në tokë. Po ata që besuan, migruan dhe luftuan për rrugën e Allahut dhe ata që strehuan dhe ndihmuan, janë besimtar të vërtet. Atyre u takon falje e mëkateve dhe furnizimi në mënyt të ndershme. Ndërsa edhe ata që besuan më vonë, e që u shpërngullin dhe luftuan së bashkë me ju, janë të njëjtë me ju në të drejta. E, si pas dispozitave të Zotit, farefisi ka më përparsin dhe njëri tjetrit, se sa ensaret e muha gjirinet, mes Allahu di në holësi për shdo send. Me hemë në Allahut më shiruosit më shirëbërësit, denoncim nga Allahu dhe i dirguar i ti nda i dhujtarve me të cilët ju patë lidhur kontrat, kumtes për shkëputje në marveshjesë. Pra, ju i dhujtar, qarkulloni në për tokë, lirisht, katër muaj, e dine se fuqina Allahut nuk mund të bëni të paft dhe se Allahu më poshtë më huesit. Dhe, kjo është, një kumtim nga Allahu dhe i dërguar i ti, drejtuar gjithë njerëzve në ditin e haqjit të madhë, se Allahu është tërhequr prej marveshje së i e një kosisht edhe i dirguar i ti. Po, nëse pendoni, do të jetë më mirë për ju, e nëse i aktheni shpinën rrugës e drejt, ta dini se nuk mund të shpetoni djekjesë Allahut. E ti përgëzoj ata që më huan me një dënim të padurueshëm. Pos atyre i dhujtarëve me të cilit keni lidhën marveshje, e të cilit nuk ju kanë shpangur asgjë dhe nuk e kanë dihmuar as kënd kunder jush, pra edhe ju përmbush një marveshjë në tyre dherë në afatin e caktuar. Ska dyshim se Allahu i do të devotshmit. E kur të kalojnë muajtën shendë, luftoni i dhujtarët ku do që t'i gjeni, roberoni dhe ngujoni ata e vinyu prit në shdo shtek. Në qovë se pëndohon e falin namazin dhe e japin zëqatin, atëherë u alëshoni rrugën se vërtet Allahu falë është më shiruaz. E nëse ndo kush prej u dhujtarëve të kërkon strehim, ti strehoje në mënyrë që ti dëgjoj fjalet e Allahut, Kuranin, e mandej për cje dhe në vendin e ti të sigurt. Këtë nga se ata janë një popull që nuk i din të vërtetën e fes islame. Si mund të ken i dhujtarët, besë, marveshje, të Allahu dhe të i dërguar i ti, përveç atyre me të cilët keni lidhur marveshje pran gjamisë në shejt qabes, e dirisa ata i përmbahen marveshjes, përmbahun edhe ju. Allahu i do ata që ruajnë besën. Si mund të kenë besë, ata të cilët nëse ju mundin, nuk përfidhin në jush as fare fisni dhe as marveshje. Ata ju bëjnë lajka me fjalet e tyre kundërshtojnë nga se shumica e tyre janë best thyes. Ata i shkëmbyen ajetet e Allahut për një vlerë të pakt dhe penguan nga rruga e Tij. Ata keq vepruan. Ata nuk respektojnë të asë një besimtar, as fare fisnin, as asë marveshjen, si të tilë janë përdhunues. Po, nëse ata pendohen e falin namazin dhe e japin zeqatin, atëher i keni vëlez në fe Nësë qarojmë argumentet për ata njërës që kuptojnë. E nëse ata thujin zotimet e tyre pas marveshjes, ofendojnë fen tuaj, atëherë luftoni krerët e mëhuesve. Ata vërtet nuk kanë besë luftoni që të frenohan nga krimi e fyërja. Përse të mos e luftoni një popull që thujen zotimet e veta dhe tentuan të dëbojnë të dërguarin. Në të vërtet, Ata u afidhuan të paret luftën, a u frikësoni atyre, më e drejt është i frikësoni Allahut nëse i një besimtar. Luftoni ata, Allahu i dënon dhe i mposht ata në përmjet jush, e juve ju ndihmon kunder tyre dhe shëron zemrat e njerëzve besimtar. Dhe a i më njanon brengat nga zemrat e tyre, Allahu i apranon pendimin e që doë. Allahu i di të fshehtat me urtësi zgjith që është jetë. A mos menduat se do të mbeti një anash pa u provuar, e pa u sëqaruar të Allahu ata që luftuajn për jusht dhe për pos Allahut, pos të dërguarit të ti dhe pos besimtarve, nuk morën ndonjë të jashtëm mik intim. Allahu e di holsisht atë që bëni ju. Nuk është e drejt e idhujtarëve të kujdesen për gjamina Allahut, duke qenë se vetë dëshmojnë për veten e tyre se janë muhues. Të tjithëve u shkuan në kod veprat e tyre dhe ata janë përgjithmonë në zjarë. E drejt e përkujdesje së gjamive të Allahut është vetë me ati që i ka besuar Allahut dhe ditës e mbram, e që e falë namazin, jebë zeqatin e nuk i fiksojt askujt posa Allahut, të tjithë do tjente të udhëzuarit në rrugën e drejtë a mos e konsideruat dhenje në ujt, haqinve dhe kudestarin nda ndaj gjami së shend, si besimin e ati që i besoj Allahut dhe ditës e fundit dhe që luftoj në rrugën e Allahut. Jo, ato nuk janë të barabarta të Allahu. Popullin mizor, Allahu nuk e vë në rrugë të drejt. Ata të cilët besuan, migruan dhe luftuan me pasurin dhe vetën e tyre në rrugën e Allahut, ata kanë pozit më të lartë të Allahu dhe vetëm ata janë fatlum. Zoti i tyre i përgëzon ata me mëshirë nga i, me disponim dhe tyre, me gjenete ku ata do të kjenë një metë, hirësi, mirësi, të pandër prer. Ata aty do të jenë të pasosur e të Allahu është përblimi i malë. O ju që besuat, mos e ofroni miqësi, dashuri, prindërve tuaj, as vlezërve tuaj, nëse ata vlerësojnë mos besimin kundër besimit. E kush prej jush mitësot me ta, ata janë mizor. Thuaj o i dërguar, në qofë se etërit tuaj, djemët tuaj, vlezërit tuaj, bashkëshortet tuaja, farefisi juaj, pasuria që e fituat, trektia që firkoni se do të dështoj, vendbanimet me të cilat jeni të kënachur, të gjitha këto janë më të dashura për ju se Allahu, se i dërguar i ti dhe se lufta për në rrugën e ti, atëherë pritni dhe risa Allahu të sjedhë vendimin e ti. Allahu nuk vë në rrugën e drejt njerëzit e prishu. Nuk ka dushim se Allahu ju ka ndihmuar në shumë beteja e edhe në ditën e hunenit, kur juve ju mahnit numri i madh i cili nuk ju vlejti asgjë dhe me gjerësine e saj që e kishte toka ngushtua për ju, pastaj ju u zbrapset i këtë. Pastaj Allahu zbriti qëtësin e vetë në të dërguar në ti dhe në besimtarë, zbriti një ushtri që ju nuk e patë, i dënoj ata që më huan, e a ishte në dëshkim dhe i mos besimtare. Allahu pastaj i falë ati që do, Allahu falë shumë dhe më shëron shumë. O ju që besuat, vërtet i dhujtarët janë të ndyrë, andaj pas këti viti të mos i afronë më gjami së shendë. Nëse i friksoni së kamjes, Allahu me dëshirën e vetë do t'ju pastroj me mërësit e ti. Allahu është i gjithdishëm, është i urtë. Luftoni ata që nuk besojnë Allahun e az botën tjetër, nuk e konsiderojnë të ndaluar haram atë që e ndaloi Allahu dhe i dërguari i ti, nuk besojnë fenë e vërtet për atyre të cilëve u është dhënë libri, derisa ta japin gjizjen në dorë e duke qenë të mposhtur. E jehudit than, Uzeri është djali i Allahut e të krishterët than, Mesihu është djali i Allahut. Ato ishim thënie të tyre me gojtë e tyre, frazat të thata, që imitojnë thënjet e jo besimtarëve të më hershëm. Allahu i vraftë si largohen nga e vërteta. Ata i konsideruan ahbarët